Kur kanë kaluar më shumë se një vit e gjysmë nga parlamentarët e 25 prillit dhe kur jemi në prag të vendoreve të 2023-it, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos të gjobisë partitë politike. Gjoba më e madhe vendosur nga Ilirian Celibashi, komisioneri shtetror i Zgjedhjeve, është për Partinë Socialiste. 5.5 milion lek në total për tej kalim të buxhetit të shpenzuar për zgjedhjet dhe për mos dërgimin në kohë të raporteve financiare. Nga vlera maksimale e lejuar në kotin zgjedhor 167.480.000, socialistët shpenzuar për zgjedhjet e përgjithshme 172.046.000, pra 4.566.000 lek më shumë. Për Partinë Demokratike gjoba në total është 700.000 lek. Disa prej kandidatëve për deputet nuk kanë deklaruar paratë shpenzuara për fushat dhe raportet financiare nuk janë dorëzuar në kohë dhe sipas kritereve të KQZ-s. Nga partitë kryesore e vetmja që nuk është gjobitur është Lëvizja Socialiste për Integrim, sot Partia e Lirisë. Ajo është e vetmja forcë politike që rezulton më e rregullta në deklarimin e të ardhurave dhe shpenzimeve. Thuaj se të gjitha partitë që morën pjesë në parlamentaret e një viti më parë janë subjekt gjobe. Nga auditi i bërë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, shkelet kryesore janë mosdeklarimi të ardhurave të përftuara nga subjektet private dhe paratë shpenzuara nga kandidatët në garë për të bërë deputet. Partitë politike kanë 3 ditë kohë për të ankimuar vendimin e Ilirian Celibashit në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve. Në të kundërt do të paguajnë gjobat, paratë të cilat i shkojnë buxhetit të shtetit.